mund të marrë dhe gjëra personale që ndryshe nga vendet e tjera këtu lejohet termosi. Okej, okay, super. Një gjë shumë interesante në camping në Gjipe është fakti që ka shumë të huaj, jo vetëm turistë që vijnë ta shijojnë si vend, por edhe të punojnë këtu. Ka disa vullnetar që vijnë nga jashtë për të punuar pikërisht në camping në Gjipe. What's your name? Daniel. Marina? Marina. And Marina as well. Yeah. Where are you from? Spain. New Zealand. Okay. Where did you hear first about Albania? In Bosnia. I would meet a lot of tourists in a hostel and they were saying how beautiful Albania is and the beaches and the people. So yeah. In the internet and in TikTok. Okay. Yeah, same, yeah. Yeah. You are friends? Yes, we came together. Why did you decide to work here? Well, we didn't decide to work here. At first we looked for other places, but then we saw this camping and we thought it was really, really good. So yeah, we came here and we looked in the internet for some beaches and all those. We wanted to do a volunteer and we were not sure where. First we thought about France, later Italy, but neither of the people we responded, and only this camping did. So I think it was the destiny. It's great. I'm at Jeffy Beach. It's beautiful. You get to do simple jobs, but then you go to the beach or the canyon. So it's a great place to live. So do you think that here are opportunities to work? Definitely. There's lots of opportunity, especially at Jeffy Beach. There's lots of work to do, especially over the summer. So all the volunteers we need. How long are you staying here? 2.5 weeks. Oh, perfect. Do you like Albania? Yes, it's great. Everyone's been so nice. I think. Especially in Tirana, it's beautiful, all the new buildings, it's a great place. How about this place, Gjipe? Gjipe, it's great. It's nice and simple, the canyon's beautiful, the swimming's amazing. It's like super peaceful. Like, I feel like people is chill, relaxed. Do you like this camping lifestyle? A lot, we love it. Yeah. We are not used to it because we live in a city, okay. So we are not really used to it, but we love it here. It's really, like, really relaxed. Yeah. We love it, yeah. Would you recommend to your friends this experience? Or here in Albania? Yes, a lot. Like, it was like literally the best experience of my life, being here. Mine too, yes. Mund të them me plot bindje që Gjipeja është një magnet për turistët e huaj dhe janë të shumë në numër këtë verë. Përpos atyre që treguan pak më herët që kanë vendosur të punojnë vullnetarisht këtu në camping, ka dhe nga ata të tjerë që kanë ardhur për të shijuar detin, për të shijuar kanionin, për të shijuar këtë lifestyle, kështu që le të pyesim disa nga turistët e huaj rreth përshtypjeve të tyre që kanë rreth Gjipes. Hello, girl. Hi. Where are you from? We're from Italy. Okay. Yeah, Italy. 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 From Switzerland. Yeah, also Switzerland. Where did you hear first about Albania? Actually, TikTok. Yeah. Honestly, yeah. TikTok. Yeah, TikTok. I think I heard from friends who were visiting for a vacation. Yeah. I feel like a lot of people have been coming to Albania from Switzerland the past couple of years. It's your first time here? Yes. Yeah. Do you like? Be honest. Well, I love it, and I think you love it too. Yes. It's horrible. No, it's great. We both love it. Yeah. How about Gjipe? Do you like Gjipe? This place here? Oh, it's beautiful. It's like in a dream. The water is so nice and blue, and you can see like every little detail in the water. So yeah, I really like it. Yeah. Yeah, it's a really special place with the canyon as well. I think it's definitely the most impressive place we've been on the coast so far. It is really beautiful. Yeah. Yeah, it's way better than what we thought. Yeah. Yeah. Yes. What do you like mostly here in Albania? The people. Yeah. The sea. Yeah, the sea. The atmosphere in general. It's beautiful. Yeah. A lot. I think it's the best one we saw till now. Yeah. Pushmanta. Ditët në Gjipe janë akoma më argëtuese, mund të bësh aktivitete pa fund për të argëtuar, për të shijuar natyrën, për të shijuar detin, të ujtë, të kristal të Gjipes, si që mund tjetë kajak apo senda pedal, Angela, apo jo? Tjetër. Kemi mundësin që të përdojnë dhe kajakun dhe senda pedalin për shijuar qoftë bregun e gjithë përëndërisë, qoftë edhe shpelin që ndodhet pas nesh.
Pikrisht këtë gjë do bëjmë ne tani apo jo? Do provojmë pikrisht këto dy sporte ujore, por më thuaj pak, nëse unë marr stand-up paddle, mund të lundroj vetëm këtu në breg? Çfarë më sugjeron? Nëse merr stand-up paddle, do sugjeroj që përveç bregut, nëse do dihet shtjepje mirë apo dhe kajakut, do sugjeroj që të vizitoj edhe shpellën plumbave pas. Ndjeshme në Gjipe dhe jemi duke kaluar shumë bukur. Domethënë përveç e faktit që është plazhi virgjër, domethënë akoma e pa prekur nga ndërtimet, domethënë është një vend që ka edhe shumë hapësira për të kënaqur, për të krijuar diçka atmosferë. Domethënë fantazia këtu lë për të dëshiruar gjithkohës. Për të sjasht. Me që shoqja e zgjati pak, unë po them thjesht që është një eksperiencë e paharrueshme. Hera e parë që vini në Gjipe apo keni ardhur edhe herë tjera? Për mua është hera e parë. Kurse për mua është era e pest. Okay. Një pushuese e rregullt e GPS, domethënë. Urojmë që gjithmonë GPS-ja të ngelet në këtë lloj sa domethënë e paprekur. Përpos plazhit Angelo, gjithë pushuesit apo turistët që janë në Gjipe mund të eksplorojnë edhe kanionin e Gjipes, apo jo, është një mënyrë alternative, një mënyrë argëtuese. Patjetër, në momentin që dikush vjen dhe bën plazh në Gjirin e Perëndis apo Gjipe ndryshe, mund të është i lirë dhe të vizitojë edhe kanionin e Gjipes. Normalisht ka marrë emrin nga plazhi, në të rrjetë edhe proi i Gjipes që vjen nga pjesa e sipërme, por tashmë është i tharë nga temperaturat e larta. Kanioni Gjipes, ky kanion që ndodhet midis fshatit Vunot dhe Ilias, njësoj si dhe plazhi, është me një gjatësi rreth 801 km gjatë. Mund të dilet përsëri në rrugë kryesore pas disa peripecive, ngjitjeve në përshkëmbim me litar apo dhe nëpërmjet atyre që pëlqejnë sportet ekstreme. Ne sa do na zgjasë pikrisht ky eksplorim që do bëjmë bashkë? Ky eksplorim zgjat 20 deri në 30 minuta në varësi edhe të vështirësisë. Me sa di unë, këtu shfrytëzohet ky kanioni edhe për sporte ekstreme, apo jo? Po, ky kanion shfrytëzohet edhe për ata që janë të apasionuar mbas sporteve ekstreme. Në periudha të ndryshme të vitit, jo vetëm gjatë verës, vijnë grupe të ndryshme të huajsh kryesisht, të cilët shfrytëzojnë shkëmbinë e këtij kanioni për të ngjitur dhe për të shkuar deri në pjesën e saj më të.